Për ta mbyllur me BDI-n, të paktën për çështjen BDI, nëse mundeni të bëni një analizë të shpejtë, pse kjo rënje e BDI-s pas gati 21 vjetësh nga pushteti pra në opozitë, ku gabuan sipas analizës tuaj, çfarë ndodhi? Patën lëvizje taktike të gabuar, u duke edhe të paktën në përfaqësimin në parlament, ku nga 18 vende 9 ja kanë dhënë pikërisht aleatëve tyre. Në mos gaboj. Definitivisht. Po, sakt, BDI në emër të një bashkimi ose një koalicioni shumë gjerë ka dhënë më shumë se sa të tjerët kanë merituar për brenda këtij koalicioni, por gabimi ose fakti që e ka qu BDI-n deri te kjo rënje ose dobësim është se ka pasur një përçarje për brenda partijake, pra ashtu siç keni dëgjuar edhe ju ka ekzistuar me jashtë quajturi grupi i zjarrit i udhëhequr nga Izet Mexhiti që është shkëputur nga BDI që ka tërhequr jashtëzakonisht një trup të madh votuesish dhe antarës të kësaj partie. Zoti Ahmeti ka pasur mundësinë ta ndalë këtë ndarje të partisë, por nuk e dim sepse është çështje brendshme partijake, cilat kanë qenë arsyet që ka lejuar të ndodhë kjo ndarje dhe sigurisht që kjo ndarje e BDI-s i kushtoi edhe në këtë zgjedhje dhe pastaj për ta kuruar ose për ta mbuluar këtë përçarje të brenda partijake, BDI shkoi me idenë një koalicioni të Frontit Evropian, ku atë që e potencuat edhe ju, dha shumë se sa partnerët e këtij fronti meritonin dhe kishin fuqinë elektorat. Dhe këto faktor, pasaj faktori i tjetër ishte, si pas analizave tjera që bën Maqedoninë e Veriut, që BDI për gjatë kësaj periudhe e ka shtrydhur me fjalë të tjera jashtëzakonisht shumë partinë Maqedonë LSDM, duke ja marrë edhe pozitën e kryeministrit e Knek, duke i marrë më tepër se 8 ministri, me një farforme në kampin Maqedonas u krijua përshtypja se shteti kaloi në duar të BDI-s, në duar të shqiptarëve, dhe kjo madje edhe i mobilizoi votuesit Maqedonas të dalin dhe ta dënojnë BDI-n.